Nëse nuk ka më i larti, i bje o barabar me krijesat, o, adha shekhru sa më të mje, kër ka diskutu për qenjën e Zotit të bare kjo vëtala, el a'la, el ali, ka thënë, Allahu Gjellë Gjellalu janë disa mundësi, më kam. O është i ngjist me krijesën, univerzin, o është i ndarë për krijesën. Nëse thu është i ngjist, ka disa për problematikën, se i bje se edhe ti më kam pjesë Allah, hasha vë kella. Si i bje kjo dhe? Dhe më, këto debate, dhe zërë, dhe sot banë, edhe sot banë, edhe i shumë i herë pasere dalë njërës dhe diskutojë këto tema, por shemë, nëse njeriu nuk e pohën se Allah është i ndarë për krijesave, e bje që është i ngjit, e kur e bje që i ngjit, ka disa problematika. Kur i bje që është i ngjit, i bje se është, por shemë, në tokë, i bje se ti i të shkela, hasha dhe kella. I bje që mu ka në vece, hasha dhe kella, i madhështë Allah. Po kjo nuk është ashtu dhe. Andaj, këshyri këto mena, kër i kanë këtit kundër thot, thot Shekhe Lusam të Mije, a e shikon sa këtë që kanë mendua ata për Zotin. Andaj, dhe zë Shekhe Lusam të Mije, në ka shu një liber të madhe, në një dhët vëllime, dar u të aru di brejnë akli vë nakët. Dhe ati ka diskutu gjane gatë, se si me largu konfliktin mes mendjes dhe shpaljes. Shekhe Lusam të Mije, para se me diskutu detal, thot, besimtarit i mjafton mi besu Kur'anit dhe hadithit, qoftë nëse se kupton. Qoftë nëse nuk e kupton. Po hoje ti. A ka ardhur tekst? Po hoje. Pse? Se vjen pi Zotit. Ka me dalë ditë një shkencëtar, ka me të vërtetuar. Pa tjetër. Ka me dalë, pa tjetër një shkencëtar, ka me vërtetuar. Si për shembull që janë bërë plot prej, që unë ja 7 frikësha kanë zbuluar. Atje njëri prej shkencëtarëve japan. E ka zbuluar se njeriu kur ti djegët lëkura, s'nin dhimbta. Apo nuk nin dhimbta. Lëkura, kur djegët, djegët, të mërinë në kocë, njëri ju më nuk një në dhimë ta. Apo? Dhe ka logaritë këta prej hullumtimin më të mdoja. Se e zbulova, se dhimë ta janë në nervat e lëkurës, jo të kocit. Pro kocit s'ka dhimë ta. Kocit nuk ka dhimë ta. Dhe dhimë ta të kocit janë klithëta për gjallërinë e lëkurës. Dhe ka botë madhe, të mëra. Deri sa takot në një djetar prej muslimanë, në një konferencë prej konferencave, sa të kanë debatu për këtë qërësje, ka thonë, kisë bulimi jo të shumë i malë, po përdalim nga ajo që ti po gëzohë se na motje kena këta. Kur'an, Allahu Gjellera, ka thonë, nëse ti ma vërteton, se që kjo tekstualisht në Kur'an, ka thonë e pranë islami, minjarë. Ka thonë të pranë, dhe kanë thirë për këthi, se kështë mëra, dhe kanë përmenë. Ka thonë, për këtha një filan ajeti në surën në Nisa. Dhe ka thonë, këtë që ka e ku më zbulu, onë nuk ka pas mundësi më zbulu e para mjetëve të teknologjisë së re. Dhe mjekësisë së re. Hiqë pa problemë, shkolli, vesh lexoj ajetin njëherë. Lexoj ajetin. Dhe dhe Allahu te bareke ve teala. Kullema nadijet gjuluduhum beddelna gjuluden gajra halje dhukul adab. Ka thonë, si i bje kjo ajet? Ka thonë, kjo ajet po thonë. Kur Allahu i fut banor të zjarë në zjarë, kur të djegët lëkura dhe rinkotës, ja undrojnë a lëkurën. Ka thonë, jo veç ka, prit, që këtë dvim të studimi jo. Ka thonë, në funë Allah thotë, që ta shiojnë dënimi. I mbledhe dhe disa o gjallar tjerë, edhe disa njës që kuptojnë gjuna ati. Thotë, a jeti kështu, thotë, citat, se ky ndryshimi lëkurave është për me ndjedhë dhimëtën, thotë po, atër thotë, në dëshmoj se Muhammed është i dërguri Allah. Sepse s'ka pas mundësi këta me zbulu kërkush, veç i ka ardhë, dikush që, o, mëj malë se Muhammedin, mëj malë se kitna. A dhe ka pranua, fejnë Allah u të bare kjo e të ratë.